Alo. S'ka shpirt, mo. Heq, atë bibilush. Kuj e? Qështë mi më report të shkruat e nërmaj? Pisë e një herë. Qështë o pëtë thëmë? Mësë më kesh, mësë më rrasë pilavë, tash më një. Për një sahat, nuk mi bje, porët, qëtu. Vi në shpjeton e aqim me kaket kotilën tonë në t'kolli me shkaki. A u më rëmvesh? Qështë o pëtë thëmë? Hajde! Urdani! Uj, duç! Me qka mu i miu... Mi mu? Zemra! Ky është bibilushi! Ape, një këto? Po, për një. Kjo, shka keni ju këto? Kjo është noma jonë. Bëll, nëmë në kohë dre kishë për zëtë. Ej! Se mi ka vjetë, pa... Ngo me shmitru. Kanë shme tuf. Edhe ne ki mor nonë. Edhe ne ki prejkë mëraj. Opa! Bo hunët. Adaj. Bo vjeshin. Po shmitru. Kullë e shmitru? A gëdhe me të këshyrë. Edhe ki mor nonën. Po. Edhe ne ki prejkë mëraj. Po. Edhe po mba hajna? Ha? Jo, jo ty. Ngo me shmitru. O jo, hajdore, bo në fërë. Me shmitru. A pe do nonën të ndi? Po. Pepe, që e ka dalit. Hato. Qa, shto të mirë me vesin e? Hato, pra, pa shka dalit. Pashtë. Hato, pa. U do dhe mund? Ama pak. A jenë, tu në të bindur. A më do mund? Ha? A më do mund? Ju kejtë. Do vishpak? Vishpak. Ti? Po. Do të më nëjë këthy neve disa investime. Që i kena bo nomen. I kena shkollu nomen. I kena bo dhe investime tjera. E ti nëjë këthy neve shto investime. Sa pa orejan? Sa pa orejan? 100.000. Kuuu? Kadar, kadar, kadar. Aha. E me nusën që u shë ka deti si këtë neherë. Edhe bo mi me qasri. Kena vend babës. A që është tani babës të në të maltretime ma, babës ma? Jo, babës, jo maltretim babësën e. No. Që e këtë jali pak, hajtë pak veshë. Opa. Drejta, o? Drejta. Ku jem parët për të veti? O nuk kam, bre. Parët ku jem? O nuk kam, bre. Ku jem parët? O nuk i kam, vish mi tjel. Qëra ma gati parët ti? Pjeli. Pjeli parët. Ka marë telefonin. Qa për të vi telefonin? Me të irgjollin të bjen parët, se s'kam. A ban, se di numërin të unë di. Për radiolin. Që dur të poshtë? Për radiolin. Qysh me thirë, pa dur. 15 minuta nuk i bjen porët, këmë të shtin kaftar. Ani. A përnim? U kry, të kry me. Ka të telefon. A ban në shkur të tenë besik me lakë shpuzën? Bënë në ndonë këtë, që kam bëllë bura matë majse ti. Nuk është marrë. Ani. E, vë nëne paske gjithë një burë. Për mëra. Eke. Pashku, në vim se qilë ke mund. A ta thiri... Nusë në gjallit të rejen, tajnë. A i ka porët aja? Aja ka. Ferra to. O kry. Rënjër. Qëtësë. Qëpa nusë kje morë? A vë. O më zvekatë, bre gjyllë. Në dëmë. Qëtësë. A për dina e gruja e Shqipënijës? Në unë herë shpirtë. O qëja që ke më herët? Po, ka në orë tash, ka orë me dë gjemë vetë, po thëtë 100.000 euro për lipin. Aj, qika, jam gjoj dikon, bërë në shka dush. E bërgja, thare i bonka, bërë. Ta shi bjenë. Rëj, relaxo pak, qëtësë. Qashtë, qëtësë. Jej. Pani vjetë, një. A po thamë? Jo. Në thamë se t'i kërë. Kërë, kërë. A i të shumë shkullë? Jo, para shkullur jëmë. Para shkullur. Ti morë burën e ri, ta është e krynë shkollën. Parë, dhami. Parë, ha? Mësë të? Ju, ju. E bo në shurën, për? Në. Ka të vire në këtë burë, këtë pëshurët ndonë. Eju, drejës që atë bëjlere. O, hajde gjithë. Shukja? Jo, nuk që a gjallës të reja jam. Hajde gjyllon. Gjylla jam 5 skenderajet,
Konkretisht nga brëja vi, drenic, drenic. A është porët kjo? Po, që kjo, që ka po. A kjo vru porët? Porët, po. O, edhe baklov, jo veç porët. Po ka ti merni me hongre dhe ka një gërë që mua mëllësu. Gjull, që ta janë që t'kallëzova, porët Pilipi, 100.000 evra. So, Pilipi mbir? 100.000 evra. Që e bir? Kërë thosh me mu këshërëm sy. Ha, ha, ha. A hojnë baklov, a hojnë amish, o problemi joni. Porët, se ki... Gorgjol ta shtin kaftar ta pjekin stash. Mu e shtin? Kaftar. E ti pse për bërtet loja? Ti ko gjapet shkaj kazoni kështu sa bërtet badi hova, ma më një rikime bëna i kong. Edhe merë klikime në YouTube, apo këptan? A e bëjnë një duet, unë të bashkë. Një duet. Qa më bu? Një duet. Një duet. Qa unë këne e repti në refren. E, a i gore në këne kru shtë ne me bë? Jë, jë. A të në me ka një të pull. Pare të alen e të më abete s'na kopi këtë gërgjull t'ashti në kaftar. O pasha, zëtin, ti se kopë gërgjullin heq, as nuk e shtenë në kaftar. Këpë t'il pop t'i shkmina, po t'y smet, unë t'y sonte, po ta kënoj talkinin si lëq. E, këtë mushtë jetë reqi. Nga, vesh një tru, vesh një tru. Me në nomen, e bë një shka dushme të, e unë e përbëj duetin, qka kërë? Duetin, kërë me kënu rap të refrenin. Kërë e të pikë. A këto, këto kome ta shtin kaftar, kështë me. Pjekës e kje e meriton. Kuder, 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 kësherëm, kuder. Kuder, kësherëm, kuder. Se s'me vrona sa erin. Vro e kudrë, kuder. Që ta pëllohën që ma merë, shradinit që të doke, që fëshje me gjemper? Që, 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 që se pëtë hadrishë? Hej, shkujmë, notën e një. Jo, jo, kush me shkujë, ti me shkujë dhe ti tjetëri këto. Ju lutëm, se na i presë musafirë të mirë, haj, zëtë më të vetë me shkujë. Ti e një shkujë, ta shkujë, ta shkujë, ta shkujë, ta Me bo ushtrime tash. Po. Unë vesh pja u cënë tiroti, mirë. A, po do me bo edhe po të përrit ashti me muaj. Me bobën. Vroje kitë kudër, vrone. Kudër me vroa, ku për shkën ti? Jo, jo ti me shku, jo. Jo, jo, asaj ti atre, që ati që... Që është? E, kon shveç. Që është? Që është? Po jëmë bob. Bob. Jo bob, po bob të halloqë. Bob të halloqë. Që është? A, bob, bre. A, po m'kallë të E që në i frizer për nërështë ljok. A, bo, e ljusë. A, dhe po zeqë. Që ka? Po zeqë, mushtri, mushtri, mushtri. Po, hajtë. Po zeqë, mushtri. A, shtrami bashkë. Hajtë parë vetë, hajtë. Po zeqë. Shkleta në bo. Shkleta. Hajde. Hajde. Opa. Që, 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 Hajtë notën e mirë. Ma shdani ju se unë e bajnë. Kapne kitë kudër e dilja shka ura hatu e veti këto. Dilja se për ju hatë dreshi. Kapne kitë kudër. Kujle është belti i dhe. Kjerë se për ka hatë dreshi kriti. Qa bënë e mirë te? Po, që shke është jo prej dërkloni me këtë thikë. Po, te. Po. Po. Vesh po t'ka dhe drejtë. Më dhe më shiti edhe burjet. Kësha me shku në burgun e Julion juve në bilove. Te. Valë habe nga bësha këtë thëmë. Kuku. Ha. Plastiko, a? Po, a bjerë. Bjerë me të Selmanit. Tu lujt qateve që këri ku po, dhe shama se për mëse. E ko me gjeru një film aksion. A pëdin si kur atë filmin që patë në zgjellë policën. A pëdin kështu matë mirën. Ma s'kellu në më shumë e di. Pa. Po, një mënë që këtë. Në ke pështu falim një shumë kurstare. Po, zëtën si kaldonë Simunit. Kështë shaka bova ki kja prapune? Mësë mi kalëzu si mënit? A po, është poshë, Anita, nuk Nita. Në dashë mësë mi kalëzu si mënit, pëzeqë. Una? Pë. Mobe? Pëzeqë! Hajde, birë! Kalëzë i gjyksat! Hajde! Qa ashtë? Qa ashtë? Hajde, pëzeqë! Një! O, birë! Qërma birë! Kje? Bravo! Bravo! Shëmë mirë, birë! Shëmë mirë! Që mirë, apo që është, ka dalë ka dole mi mbledhë plënat që dhëse si këmë fshiqe një ovdet? Ata është ti më sjakoj në unën, atë shkoj edhe... Mo, të më nëzirë shpyrti më zinë sa ta më më boha? Jo, jo, birë, jo, jo. Ollo, ollo, ollo. Mirë e ti që kjetu në kërri. Ajni mërë e normalë! Ajni normalë mërë, ajni mërë normalë mërë. Shaki mërë? Pasaportën mërë ma kini hupë mërë kuku për ju. Pasaportën mërë ma kini hupë mërë kam shku në aeroport për dihova mërë kuku. Që përkëshyri në dhëmë fjetë jesë mu së tranë, që? Pasaportën mërë, bo. Pasaportën mërë, bo. Që mërë, që pasërshi, që pasërshi, që? Që pasërshi?
Që të gjithi, baba, që? Qysh më pasosh e qëto dy sahat lypa na për shpi. Unë njësa kesh në raport të këthama për pasosh, a je më normal? Që të e pash, këtë di une? Bob! Shta ku me oron, më së kujta që më këni pik veç mua. Bob! Ta ka mor Gjylla, pasoshin. Veç me smetlo me shku. Qysh përna ka mor Gjylla? Po. A je i sigurt? Milion për qenë. Shta shu në shkoj i kalzoj Gjylls? Ma, vali, e s'ka gollje. Ndoshtë, ko gjoso. Qe, e mure, mere, het, fila. Bob! Het, am ki mu këtu. Qysh am ki mu këtu? Po. A o kone kush në shpiton? Po. Kush o kone? Jo. Jo. Ndosht. Une. Më shefi pare, se qështu, së kur pasaport am hupin edhe pare, më shefi pare se shkova. Qëllat pare, mërë? Bob, pare ti kam dhonë, pare të trullit, 60,000 euro ti kam dhonë. Po. A i ki pare të Bob? I kam. Qa ashtu? Ja, si kam, i kam. Si kam. Po si, po nuk i kam! Bob! E? Koncentrau mirë! Po që? 60,000 euro ti kam dhonë. Po? A i ki pare të? Nuk i kam! O, zoto ka do me mlujtë. Bob! E? Koncentrau mirë, 60,000 euro ti kam dhonë mi më shef. E di, ka po, ka 500, 250, që plat kësh po. Po, ku janë paret, Bob? Ku e gjej pare une? Nuk i kam, nuk i kam. E ku janë paret, Bob? Ku janë paret? Gjylla ti ka morë. Ku është? Si pasi ushin edhe paret, Gjylla ti ka morë. Dhe që njëm kënë këtu, jë më rao me këtë, me fjetë pak, ka hi Gjylla 2-3 herë e këm po, une, me që të syrë e këm po. Ti ka morë pas, u shku. Nuk kam shabë të tham gjelem. Kur gjo më s'fol, jam t'u shmen, Bob! Ju, nuk ki nevoj. Pare e vjen e shkojnë atë gjonë me rëndësisht një ta. Më do dhe njëre, nuk kam. Të njerë të ishin gruja si të vjetë të në punë t'i bënë. Të që më konë si ti unë e lëshej. Shkova me në shumë. Ju, ma se gjina. Prej të tenjë të rëhaj. Që shmër tri herën e vjetë ka 60,000 euro, a disa bojnë? 180,000. Ku pedin ti? Kaj që matematikën të din gjifta unë. Bob, ka me e prej, Gjylën, ka me e prej, ka me e prej, në notë, pare, Gjylën! He, he, i u habi beraktore. Ka hanë që ka zemi nga lë hadhe shtrungi. Ka dhe drejt. Ju botë në malë shumë, edhe kësa hire për tëve,